Kam përvojë seksuale me dyqinit, bledi mane, nuk kursen mazgjë. Kam bërë orgji, po të duash, jap edhe emra. Gazetari Bledi Mane, i cili është bërë pjesë e shtëpis VIP, ka bërë një deklaratë fort duke thënë se ka bërë orgji. Gjatë një bisede me Ronaldo Sharkën, Mane u shpres se ai ka përvojë seksuale me të dyja gjinit. Madje ai sfidoi gazetarin duke i thënë se është gati t'i tregoj edhe emrat. O Ronaldo, ke përvojë seks me të dyja gjinit? Un kam bërë orgji. Po, e kam bërë, s'ka ndonjë gjë. Kam kryer seks në grup. Do edhe emra shokësh dhe shoqesh, se ndoshta një. Pse un kur të flas ka qapur për veten, nuk më ardh ka zar fizi, ka thënë Bledi Mane.